Sot festohet 79 vjetori I çlirimit të Lushnjës dhe homazhet në kujtim të dëshmorëve që humbën jetën në luftë u mbajtën tek varrezat e dëshmorëve. Kurorat dhe tufat me lule vendosen nga ministri I Brendshëm Tauland Balla, kryetaria e bashkisë Riselda Sefa dhe stafi I saj, deputetët e Partisë Socialiste të Lushnjës, veteranë të luftës dhe pasardhës veteran. U mbajt 1 minutë heshtje në nderim të dëshmorëve të rrethit ton. Vepra e dëshmorëve tan që dhanë jetën për liri duhet të transmetohet tek brezat e rinj në mënyrë që vepra e tyre të mos vdes kurrë, tha zonja Sefa. Ashtu si çdo 18 tetor, ne kemi ardhur sot në këto memorial për të kujtuar, por edhe për të nderuar me përulje të gjithë ata dëshmorë të cilët janë dhënë jetën e tyre për çlirimin e Shqipërisë. Detyra jonë është që ne këto ngjarje t'i skalisim fort dhe t'i transmetojmë në brezat e ri në mënyrë që vepra e tyre të mos vdesë kurrë. Lavdi dëshmorëve dhe ta gëzojmë festën qytetare të Lushnjës. Ministri Brendshëm Tauland Balla, I cili është gjithmonë I pranishëm në këtë fest, tha se do të vazhdojë të vijë për të përçuar mesazhin e respektit ndaj gjithkujt që ka dhënë jetën dhe bën detyrën ndaj shtetit shqiptar. Dua të falenderoj autoritetet vendore të Lushnjës edhe popullin e Lushnjës për respektin që tregon gjithmonë. Në çdo 18 tetor ne vim këtu për të përkujtuar të gjithë ata djemë dhe vajza të cilët kanë dhënë jetën për çlirimin e atë dheut dhe natyrshëm për të kujtuar gjithkënd që I shërben me devotshmëri në detyrën e ngarkuar shtetit dhe qytetarëve. Gjithashtu ai përmendi edhe samitin e Berlinit ku theksoi rolin e Shqipërisë si protagoniste për të europianizuar Ballkanin. Fakti I mbajtjes në Tiranë të samitit të liderëve të procesit Berlinit e shëndroi Shqipërinë, e shëndroi Tiranën në Europën e Ballkanit. Dhe roli I Shqipërisë pikërisht është ky për të europianizuar Ballkanin dhe jo për të ballkanizuar Europën. Dhe unë jam shumë krenar dhe besoj si çdo qytetar tjetër I Shqipërisë për këtë rol dhe këtë mesazh të rëndësishëm që jep Shqipëria në orientimin euroatlantik të Ballkanit perëndimor dhe jo vetëm.